Komisioni për Liritë Qytetare, Drejtësi dhe Çështje të Brendshme i Parlamentit Evropian ka miratuar marrëveshjen për liberalizimin e vizave për Kosovën. Marrëveshja miratuar gjatë seancës është arritur në mes të Parlamentit, Këshillit dhe Presidencës së Bashkimit Evropian në dhjetor të vitit të kaluar në udhëheqjen e Presidencës Çeke. Vendimi u miratua në libe me 48 vota për, 7 kundër dhe 3 abstenime. Parlamenti ka caktuar deputetin socialist nga Holanda raportues të saj për dosjen që ka të bëjnë me liberalizimin e vizave për Kosovën. Diplomatët e BE-s kanë thënë se tashmë ka mbetur vetëm përmbyllja e pjesës formale të vendimit, pasi presidenca çeke me sukses e kishte përfunduar punën kryesore në dhjetorin e vitit të kaluar. Tashmë kanë mbetur edhe tre hapa procedural që liberalizimi i vizave për Kosovën të hyjë në fuqi. Pas aprovimit të propozimit në parlament, radha i vije Këshillit që të votojë me shumicë të kualifikuar. Parlamenti Evropian dhe Këshilli nënshkruajnë aktin ligjor për të publikuar pastaj në gazetën zyrtare. Sipas marrëveshjes, liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës do të hyjë në fuqi së bashku me funksionalizimin e sistemit ETIAS, më së voni deri më 1 janar të vitit 2024.